corista, catra me de vieres. Donde se bom de girar de filme é metrás das cultas. Oh! Por no que isto é actor. Ela me detirou e moa que te lua a rola em braços. Ti braços? Pá, pá, me vuri një masque si monster, edhe un duhet të sharroja njerës me sharë. A të mërshme. Historia e filmit nuk ishte sens, por ishkreti djallë, ndëjti një javë pa gjumë për ta montuar dhe unë kuptova aty që kjo ishte gjëja që e bënte më të lumturin në botë. Atëherë duhet t'jesh krajnar për të. Besoj se talentin e ka marrë nga ty. Ah, nuk ka lidhje fare me mua. Talentin edhe ambicien e ka trashëgim nga ejëma. Lutem mos u nis, lutem mos u nis, Amanda. Vete kam fajet. Vete kam gjitha fajet. Por gjithsesi, jam krenar për të dhe jam munduar ta mbështes aq sa kam pasur mundësi. Se si aktor. Isha i të mërshëm. Ajo, mos thuaj i të mërshëm. Duhet ta shikoj, pasaj të gjykoj. Se kështu, nuk mund duke shkeq. Në fakt, më duhet që të largojmë se kam punë në zyrë. A ngrihemi? Oh, edhe, mua më duhet të lëviz. Hes!